Rama Meta vendosin paqe, Artan Hoxha tregon kush do të haj. Raportet mes krerëve të shtetit Rama dhe Meta kanë ndryshuar ndërkohë dhe është vënë re dhe një përputhje mes deklaratave të tyre. Sipas gazetarit Artan Hoxha, kok turku në këtë histori do të bëhet kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani. Na falni, ashtu ishte një muhabet. Respekt. Vetëm një merak kam unë. Çfarë u bë me ato prova dhe videot përvëluese që na u premtuan se do të publikoheshin për grushtin e shtetit dhe për kapjen e kushtetutës? Po ai hetimi parlamentar për shkarkimin e Metës, në çfarë sirtari sanitar është ka përfunduar? Po me atë super hetimin për Dvoranin, çfarë do të bëhet tani? U se më kujtua, më duket se Dvorani ka që pati. Do të haj tani si pako me llokume që krushqit i bëjnë dhurat njëri tjetrit para se të japin pëlqimin e krushqis. Shkruan Hoxha.